Dy automjete u përfshin në një aksident në aksin rrugor Fushë-Kruishëm, ku përpasoi njëri nga drejtuesit e mjeteve, është plagosur rënd. Fatmirësisht ai është jashtë rrezikut për jetën, pasi u transportua në kohë në spitalin e traumës në kryeqytet. Aksidenti ndodhi rreth orës 17:30 dhe sipas hetimeve të para të policisë, shkak besohet të ketë qenë një parakalim i gabuar dhe shpejtësia.